أشهد أن محمد رسول الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të plota dhe më të sinqerta siç meriton madhështia e Ti të falenderohet. O Zot ynë Ty të lutemi na fale dhe na mëshiro Ti je më i madhi falës. O Zot ynë Ty të lutemi na udhëzo gjithmonë për tek më e mira, për rrugën e drejtë Ti je udhëzuesi dhe orientuesi. O Zot ynë Ty të lutemi tek Ti drejtojmë lutjet tona na fal mirësitë dhe begatitë e pafundme Ti je dhuruesi dhe falësi i begative dhe mirësive. Ty të lutemi, o Zot, që këto ftyrat këndshme ti hijeshësh dhe ti shëndrisësh edhe më shumë me dritën e fezë dhe të besimit tënd. O Zot, ty të lutemi që këto shpirtra dhe këto zemra ti largosh nga gabimi, nga vesi, nga e keqja, nga mëkati dhe nga çdo që i dëmton këtë jetë dhe në jetën tjetër. O Zot, tek ti ngrejmë lutjet tona, na bëj neve të devotshëm, na mundson e veprat e njerëzve të devotshëm dhe na hiret në botën tjetër, na bashko me të devotshmit në gradët e larta, ti je i plot fuqishëm. Ty të falenderojmë, o Zot, që mirësinë tënde e shtove për robët e tu, i mësove ata se si të mundin të keqen dhe të triumfojnë ndaj armikut të tyre të përbetuar që është shejtani i mallkuar. I madhi Zot i apreu shpresën shejtanit dhe aprishit dëshirat djallëzore që ka ndaj njerëzve. Që në momentin që agjerimin e bëri mburoi dhe fortes të fortifikuar për të dashurit e ti, me agjerimin hapi dyert e xhenetit, me të i ngushtoi rrugët e dëshirave epshit dhe pasionit të cilat janë një mjet i fort për djallin që të depërtoj në zemrat dhe në shpirtrat e njerëzve. Allahu Xhelle Xhelalu na e tregoi neve qartë në Kur'anin famlart se ne kemi një armik i cili edhe nëse ne nuk e konsiderojmë si armik, ai nuk pushon edhe nuk ndalet si të vepruar i kundër nesh dhe në të keqen dhe në dëmin ton. Inë shejtane lekum aduun fe të khidhuhu adua. Me të vërtet djalli i madhkuar, shejtani është armiku juaj, prandaj konsiderojeni si armik. Nuk keni armik njëri tjetrin, ju me njëri tjetrin jenë vlezër dhe jeni dashur, armik keni shejtanin, ai është armiku real dhe ai është i cili don shkatrimin dhe të keqen tuaj në këtë jetë dhe në jetën tjetër. E qëllimi i tij e tha qartë azi Zotin librin e tij e shpalli dhe e deklaroi. Tha inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Me të vërtetë ai e thërret dhe efton grupin e ti, pra ata cilët i përgjigjen ftesës ti, i fton që të bëhen prej banorve të dënimit, Zotin aruajt. E gjithë kohës mundohet shejtani i mallkuar që njeriu ta çojë në devijim. Ju betuat madhit Zot, që në ditën që ai krijoi Ademin alayhis salam, njeriu e parë, tha, o Zot, pasha krenarin tënde, pasha madhështin tënde, unë nuk do të pushoj dhe nuk do të resh së luftuar i dëbirin e dhe Ademi dhe nuk do t'i ndajem ati, deri sa shpirti nuk ju ka nda nga trupi, pra deri sa të ketë jetë në si përfaqen e tokës. A i të këdi gjithë bitë Ademi të gjenë shtek dhe mundohet që të gjej hapsir dhe të ndikoj për negativisht, pra për të keqe, ndërsa tek një grup të cilët i ruajti i madhi Zot nuk ka ndikim.
illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Përveç robëve të tu, o Zot, tek ata nuk kam shteg, thot shejtani, siç e tregon Zoti në Kur'an. Ata janë të sinqertit, ata janë që lidhjen e kanë shumë të fortë me ty. Ata janë cilët janë dorëzuar totalisht ty, o Zot, dhe janë përulur ndaj teje. Janë ata cilët janë sinqert me ty dhe janë sinqert me krijesat e zemrat e tyre janë të bardha dhe janë shumë të shëndosha dhe janë të pastra. Por ka një moment që shejtani mallkuar mërzitet shumë dhe trishtohet në raport me njerëzit. Pikrisht ky është muaji i Ramazanit, ky është muaji i begat, të cilin Zoti e fali dhurat, plot me oferta hyjnore, muaji i Ramazanit. Gjithë jetën, pra gjithë vitin, njeriu është në betejë me shejtanin dhe shejtani mundohet që ta çojë tek e keqja. Gjithë vitin është munduar që ty të të largojë nga Zoti edhe nga Allahu, nga dashuria e Zotit. Është munduar që ty të të nxjerrë nga rrethi i mëshirës së Allahut xhelaluhu. E kush del nga rrethi i mëshirës së Zotit, ai është i shkatruar. Ai është i demoralizuar, ai është i coptuar në këtë jetë edhe në jetën tjetër. E kur vjen muaj Ramazanit që i madhi Zot hap dyert e mëshirës ti edhe hap dyert e mirësisë ti, trishtohet shumë djalli i mallkuar. Gjithë vitin u mundua që ty të të largoj nga falja. Erdi Ramazani e ti ngrën durët edhe i përgjerohesht madhi Zot edhe i përulesh dhe i thua, o Zot, ty të pendohem, të këti këthem, dua të mpranosh, o Zot, se unë do të mundohem të reguloj mardhonjen time me ty, ta rikuperoj dhe ta reguloj, ta riparoj atë, aty ku ka pas defekte dhe ku ka qalu. Gjithë vitin është mundu me qutek e turpshmja, me qutek e keqja, tek mëkati, ti hysh në hak Zotit, ti hysh në hak njerëzë, e vjen mui madhrushëm i Ramazanit, e ti me agjirimin goj, me lotin në sy, drejto është madhit Zot, me zemër dhe me shpirë të hapur dhe sinqer dhe i thu, oj madhit Zot, unë agjiroj që vetëm ti të më falësh mua, vetëm ti të më falësh mua dhe të më pranosh, o Zot, do të kthehem, t'jap fjalën, o Allah, që unë do të heq dorë nga ato probleme, nga ato vese që i kam, se jam unë i dobët dhe unë kam nevoj për mbështetjen dhe ndihmën tënde që triumfoj nga e keqja. Probleme me prindin, probleme me bashkëshorten, probleme me shokët, me vëllezrit, probleme duke gënjy, probleme duke bërë mbase vepra të cilat janë edhe turshme, sikur të të shofin njerëzit vjet turp, ndërsa shikimi Allahut nuk ka reshtur, t'ka pa aty, e ti e di shumë mirë, po je i dobët, vlla ime dhe motra ime, është koha pikërisht në muajin e Ramazanit, që neve t'i kthehemi të madhit Zot, ti kthehemi Allahu xhelle xhelalu atij që neve na pret me padurim edhe na pret me gëzim të madh, kënaqet shumë prej nesh. Prandaj profeti i Zotit, paqja e Zotit qoftë me të, thotë: ka shumë e shumë mira e mira besimtar, të cilët çdo ditë i fal Zoti dhe i pranon në muajin e begat të Ramazanit. I pranon i madhi Zot në këtë muaj të begat, në këtë muaj pra të cilin e bëri mëshirë hyjnore. Thot Zotin Kuranin famlart: ja e juhe ledhina amenu, kutibë alejkumus sijamu kema kutibë ale ledhina min kablikum leallekum të të kun. Një deklarat hyjnore, një urdhër që zbret nga si për shtatë qejeve nga i madhi Zot, nga i që është hyjni dhe është pra diçka tjetër, është krijues, ndërsa ne jemi krijesa diçka tjetër komplet, nga i që nuk ka nevoj për askën dhe ne jemi shumë nevojar dhe kemi shumë nevoj për të madhin Zot, nga i cili ka kriju gjithë shka, nga i cili thot çdo gjë e bëu dhe ajo bëhet, e ka vetëm thjesht urdhër dhe zbatohet, e kush mund dali nga urdhrat e tij, vetëm njerëzit dalin nga urdhrat e tij. Nga jo që nga kërkoj Zotin edhe, o ju që keni besuar, o ju që i thoni vetës besimtar, i thiri Zotin me emrin e ti, el mu min besimtar, Zotin është vetë i cili besoni pari, el mu min, o ju që keni besuar që jeni mu minin pra, i thiri Zotin me emrin e ti, se deshti nderoj, gjithashtu i shkrujti dhe i shënoj në shkrimin dhe librin e ti, gjithashtu ju drejtua drejt për zdrejt i krijesave ti, me gjithë është madhështi e madhe, është më i lartësuar, është më i madhërishmi, sepse deshi Zotit i japi vlerë dhe pozitë atyre cilët janë besimtar. E në momentin që do fliste për agjërimin, i cili nuk është i letë, është një obligim i vështirë, Allahu xhelle xhelaluhu ju drejtua robëve pra me atë cilësi
me cilësinë e besimit. Është cilësia e cila hijeshon dhe zbukuron njerëzit e dijes. Është cilësia e cila i ngren njerëzit dhe i afron tek Allahu xhalla xhelaluhu. Ja ayyuhal ladhina amanu, o ju që keni besuar, po ju thërret i madh i Zot. Edhe mbani vesh dhe dëgjoni, ju që jeni të gjallë, ju që keni jetë, sa i cili është i gjallë, thirret edhe pritet përgjigje prej tij, i vdekur i nuk obligohet me asgjë. O ju që keni peshë dhe pozitë tek Allahu xhelleshanuhu, ju që jeni të gjallë dhe keni jetën e besimit. E nëse do të falin ty 1 milion të vdekur, vetëm të ndrojmë me një djalë, do e ndrosh, nuk kanë vlerë milionat të vdekur. Me një djalë, ti vllajim je i gjallë, ka dhënë Zoti jetën, ka dhënë Zoti shpirtin dhe gjitha pra, je i gjallë me dritë prej Allahu xhelleshanuhu. Po të thërret i madhi Zotë dhe po të thotë, kutibe aleikumus siyam, ju është obliguar juve agjërimi, si që ishte obligim për të gjithë popujt, nuk është vetëm për juve, ka qenë për të gjithë ummetet, për gjithë popujt, për para jush. E për çfarë bëhet kjo agjërim? Për çfarë bëhet edhe për çfarë, edhe për çfarë ndiqet kjo agjërim? Përfiton Allahu prej tij, absolutisht nuk ka nevojë që juve të arrisni devotshmërinë. Është një mjet që ju të afroheni tek i madhi Zot, që ju të rregulloni raportet, që ju të bëheni më të rregullt me Allahun, më të rregullt me familjen e juaj, më të rregullt me njerëzit. Ai je i mirë, shtoje mirësinë muajin e Ramazanit. Ai je i devotshëm, shtoje devotshmërinë. Ai je i sjellshëm, shtoje sjelljen sa agjërimi është pikërisht ajo e cila të ndihmon më shumë se çdo gjë tjetër për këtë gjë pra. Sikur Zoti Xhelle Xhelaluhu e zbrazi mirësinë e tij dhe më tepër akoma kur tha e jamën disa ditë, pra ju bëri obligim agjërimin. Sa është agjërimi? Disa ditë. E shtoi edhe më shumë butësinë edhe mëshirën e tij kur tha ma dudat, disa ditë të numruara. Edhe më tepër akoma e shtoi butësinë ajetin tjetër dhe tha shehër Ramadan, muaj i Ramazanit, një muaj. Madje e shtoi edhe më tepër mirësinë e tij kur tha edhe brenda këtij muaji, midis 12 muajve një muaj, edhe brenda këtij muaji fekulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr, hani dhe pini derisa të vijë akimi i parë i mëngjesit dhe do të agjëroni deri në akşam, pra deri në mbasdite kur të perëndoj dielli. Në pjesën tjetër pra të natës ose ditës juve, pra në pjesën tjetër të natës juve keni mundësi pra që të hani edhe të pini. Edhe një muaj nuk është i plot, është përgjysmë, është vetëm dita e muajit. Vllajim, shiko sa bukur e ka të regu Allahu Gjeleshanu. Sikur ty të thërret edhe të thot, sikur ty donë me të kujtu edhe me thonë, që o robi im, unë të kërkova ty agjërimin e disa ditve nga i gjithë vitje dhe nga gjithë jeta që të fala kjo dhurat e çmuar dhe pa çmushme prej Allahu Gjeleshanu. Atëhere thot, të kërkova disa ditë agjërim, por se shpërblimin që të dhash për këtë agjërim është shpërblimi më i madh që mund t'jepet. Ai është xheneti i pashtershëm, është parajsa e mëshueshme që Zoti i premton besimtarve. Unë ty o robim të kërkova agjërimin e një muaji, por shpërblimin ta dhash për një vit plot. Unë ty o robim të kërkova agjërimin e disa ditëve dhe shpërblimin nuk ta dhash një me një, as një me 10, as një me 70, as një me 700, por se shpërblimin ta dhash pa hesab. Illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Përveç agjërimit, se unë jam ai i cili e veçoj agjërimin, ai më përket vetëm mua, megjithëse e bën robim, e pranon Allahu më një herë dhe e veçon nga të gjithë veprat e tjera dhe unë e jap shpërblimin, aq sa duun dhe aq sa di unë, thot i madhi Zot pra për agjëruesit. Por dita është e gjatë. Vera është e nxehtë. 17 orë agjërim, 16 orë, 17 orë agjërim. Nuk mundem, nuk duroj. Nuk e përballoj dot, vllai im, nuk është çështja tek besimi, nuk është çështja më fal tek përballimi, nuk është çështja tek orët edhe tek vapa e korrikut. Çështja kam frikë se është te besimi, edhe te siguria te ajo që na premton neve i madhi Zot. Dikush po thotë me drejt, sikur thot ta thërrasësh, thot ti thërrasësh njerëzit edhe ti thush, ja po e themi neve këtu. Do të hapim një lloj pune dhe një vend pune, i cili orari i cilës fillon nga ora 3 e mëngjesit deri në orën 8 darkës. Nuk ke për të bërë asnjë gjë tjetër, vetëm se do rish pa hëngër dhe pa pi 100 euro në ditë për gjithë secilin që e bë kot. E do të shohësh se si vërsulen njerëzit me radhë. O babe, po ti je i vjetër,
Jes mund, do ta provoj i her baba. Po ti mërdjali e i ri, po do ta provoj i her se bova ki e ka. Pse? Sepse di që në fund mujt ke 3.000 euro ke gjepi. Ndërsa neve i madhi Zot na thërret dhe na thot, ja ju he ledhina amenu, o ju që besoni Allahun, o ju që i keni dhe në besën të madhi Zot, se do ta besoni e do t'i bindën i atit, o ju që i keni dhe në besën të madhi Zot, edhe akoma i qëndroni kësaj beset fort, e cila nuk putet, ku shpirtin edhe zemrën, ju rëf zemrë edhe shpirti për Allahun Gjeleshanu edhe keni besimin patundshëm. Nuk është çështje as për 3.000 euro, as për 3 milion euro. Një ditë agjërim për Allahun e madh është më e mirë se sa milionat. E si mos tjetë kur profeti i Zotit thot, inne fil gjennet i baben, ju kalu la hurrejan. Në gjennet thot, atë janë parajs, ndërmjet dyerve të parajsës që do të hynë gjennet link banor dhe gjennetit, ka një derë që quhet rejan. Dera ku shuhet etja, është dera e agjëruesve, do të hyjnë gjithë agjëruesit nga kjo derë. E në momentin që do të hyjë edhe agjëruesi i fundit, ku janë agjëruesit që të hyjnë nga kjo derë për në xhenetin e Allahut, e në momentin që do të hyjë edhe agjëruesi i fundit, mbyllet dera, thot profeti alayhi salatu selam, askush përveç tyre nuk hyn më nga kjo derë. Nuk është çështja pra se çfarë do fitosh ti në këtë jetë. Çështja është ditën që do dalim përpara Allahut xhelashanuhu, a do të shndrisi fytyra, a do të kënaqet shpirti edhe zemra kur të qëndrosh përpara derës së Rejanit, e të rritet emri ty edhe të futesh për xhenetet e begata, a do jesh prej atyre të cilët do të futet për xhenetet e Allahut, në sajt agjërimit që ke bërë për të madhin Zot, apo do rrish akoma duke bërë hesapin e duke arsyetuar 3000 euro që po flitshim neve i çik më përpara. Ku janë ata të cilët agjëruan për Allahun xhelashanu? Ku janë ata të cilët i kapi etja edhe uria për asnjë interes tjetër, vetëm për hatër të madhit Zot? Se këtë di do t'i nderoj i madhi Zot, pra mirësitë e agjërimit janë edhe në këtë jetë. Pa ajo që na premton neve Allahu Xheleshanu për botën tjetër shumë më e madhe sa ajo që ne mund ta mendojmë ose mund ta perceptojmë. Në ditën e gjykimit, siç transmetohet, agjërimi do të vinë në fushën e mahsherit, në fushën e tubimit, ku njerëzit tubohen dhe presin llogari prej të madhit Zot. E ditën e gjykimit, pra që është yawmul hasrat yawan nadam, është dita e trishtimit dhe dita e dëshpërimit, se njeriu ti kujtohen mëkatet, i kujtohen zezat e këqijat, e pesha e mëkatit, a ditë është shumë e madhe. Edhe na ditë do të kujtohen haqet që kanë ndaj njerëzve, neglizhimet në hakun e Allahut, edhe në hakun e robëve tuaj, edhe të njerëzve tuaj, edhe njerëzve që si ke njoft, që i kanë në hak edhe i ke prek drejtën atyre. Na ditë që nuk shpëton kollaj, e do të jesh shumë i trishtuar se gjithë secili do të thotë nefsi, nefsi, vetja ime, vetja ime. Na ditë, o vllajim, vjen agjërimi pra muaj Ramazanit në pamjen më të bukur aty midis gjithë njerëzve, derisa do të mrekullohen krijesat edhe do të thonë, kush është ky profet kaq i mahnitshëm? Kush është ky i dërguar i Zotit kaq i mrekullueshëm? Kush është ky engjëll i Allahut kaq i bukur që shndrit edhe shpërndan vetëm dritë? Atëherë ngrihet, del përpara Allahut xhaleshanuhu me hi e shin që i takon kësaj vepre kaq të madhe dhe i thot, a i cili sot ka qofte dhe grimcën më të vogël të drejtës ke unë, letë ngrihet tu për para Zotit dhe të vita marit drejtën e tjetë nderohet në këtë ditë. E unë jam agjërimi, thot, e si jamu, o lë Kur'anu jeshtë faani lil abdi e umel qiyama. Agjërimi edhe Kur'ani do të ndërmjetësojnë për robin në ditën e gjykimit derisa i të futet në xhenetet e begata tek Allahu xhelle xhelaluhu. Allahu është i mëshirshëm me robin e tij. Shi sa bukur e thot. Në momentin që don ta obligoj njeriu me një obligim që është i vështirë, nuk është i lehtë, thot kutiba aleikum usiyam. Ju është bërë obligim juve agjërimi. Po kush e bërë obligim agjërimin, o vllai im dhe motra ime? Agjërimin e bërë obligim i madh Allahu xhelleshanuhu. A ka nevojë që të menohesh shumë për këtë punë? Vetëm Allahu, po pse nuk e shprehu drejt për s'drejti? Se nuk deshte që të vente ty në sikleti një krijesë dobët e vogël, ai i madhërisht i qeve dhe i tokës, e ty nuk do të më të ngushtosh maksimalisht. Prandaj e tha në formën më të butë dhe në formën më të ëmbël, ju është bërë obligim juve agjërimi që juve të fitoni devotshmërinë, të fitoni lidhjen e fortë me Allahun xhelleshanuhu. Në momentin që desh tregote për mëshirën e tij, foli drejt për drejti dhe tha: "Ketebe rabbukum ala nafsihi rrahma."
Zoti juaj ka obliguar mëshirë për vetveten e tij. Do i trajtoj me mëshirë krijesat e tij. Ky është Allahu Xhelle Xhelaluhu i madhi Zot, të cilin neve e adhurojmë. E nuk ka Zot tjetër me drejt përveç ti. Gjithçka prej veprave njeriu duhet ta bëj për Zotin. Ajo vepër që bën, që bëhet për Zotin, ajo nuk humb kur as në këtë jetë dhe as në jetën tjetër. E dëgjimi dhe veprat që bëhen për Allahun Xheleshanu, ne do t'i gjejmë ditën e gjykimit. Por se nga dëgjimi dhe veprat i madhi Zot veçoi muajin e agjërimit, pra muajin e besimit, muajin e Kuranit, muajin e vllazërimit, muajin e harmonisë, muajin e bamirësisë, muajin e xhenetit, muajin e shpëtimit nga dënimi i Allahut Xheleshanu. Këtë vepër kaq të madhe, pra agjërimin, e veçoi Allahu Xheleshanu dhe tha: "Përveç agjërimit ai më përket mua dhe unë shpërblej për të çfarë kuptimi ka më përket mua. Pse veprat e tjera nuk i përkasin Allahu Xheleshanu, të gjitha i përkasin Allahut. Po agjërimi çfarë kuptimi ka që i përken Allahu Xhelle Xhelalu?" Sepse realitetin e agjërimit nuk e din vërtetësinë dhe realitetin e tij askush përveç Madhit Zot. Ti mund të hiqesh si agjërues në sytë e krijesave, por që ha bukë mçeftas ose pi ujë dhe shuetje mçeftas përveç Madhit Zot nuk e din. Ti me zemër a je agjërues apo nuk je agjërues, kët nuk e shef dot dikush. Namazin ta shofin, pra faljen ta shofin, leximin e Kuranit ta shofin, avdesin ta shofin, zekatin edhe sadekan ta shofin, lëmoshon, dhe gjitha veprat shifen, ndërsa agjërimi nuk shifet. Në historinë e njerëzimit, historia e njerëzimit ka pa diktator të mëdhej shumë, të cilët i kanë kërkuar njerëzve pa drejtësi që ta adhurohen përveç Allahut Xheleshanu të Madhit, Zot që e meriton adhurimin. E do të shofë që një historinë e njerëzimit kanë kërku prej rëvve cilët janë mundu me i shkel me diktaturë dhe me të padrejt, që të luten për ta, që të falen për ta, që t'i bëjnë seç dhe njeriu njeriut, që t'i bëjnë ruku njeriu njeriut, që t'i bëjnë rituale njeriu njeriut, që t'i bëjnë kurban njeriu njeriut. Ndërsa përveç agjërimit kontrollon historinë e njerëzimit, nuk dëgjesh që agjërimi ketë bë për dikë tjetër përveç Allahu Xheleshanu të Madhit Zot. E si të mos jetë agjërimi vetëm për Allahun? E si të mos ta japi shpërblimin i vetmi për Allahu Xheleshanu pa hesab për agjërimin? Allahu Xheleshanu tregon për banorët e zjarrit, të cilët do të dënohen, edhe thot se ndërmjet vujtjeve nga vujtjet më të mëdha që janë për banorët e xhenemit është sa ato kanë një uri dhe një etje të tmerrshme. Kanë një uri dhe një etje të tmerrshme dhe në momentin që do kërkojnë që t'u jepet me pi ose me ngrën, si shkak i padrejtësive, si shkak i mëkateve që i bën, dhe nuk patën kurajë, dhe nuk patën zemër dhe shpirt që t'i thonë Zotit në këtë jetë: "O Zot, më fal. O Zot, më fal. O Zot, më fal dhe më mëshiro." Nuk e patën asnjëherë kurajën e dolën me ndjemdhënje dhe kryeneç përpara Zotit ditën që dolën përpara tij. E në ditë do t'ju thuhet pra atyre: "Ky është problemi për veprat e juja." Do të kenë uri dhe etje të madhe në momentin që do kërkojnë, do t'i shtohet edhe më tepër etja uria nga ajo që do t'ju serviret dhe do t'ju jepet. E në ditë, vllai im, ata cilët kanë agjiru, ata cilët i kapi etja dhe uria vetëm për hatër të Allahu Xheleshanuhu, ajo do tjetë mburoja atyre nga uria dhe nga etja që do tjetë në zjarin e xhenemit. Pra na dënim të Allahu Xheleshanu, Zotin e rujt për ti. Pra ndaj Madhi Zot thot në Kuranin famlar: "Kulu e shrebu heni e mbi mas leftum file jamil khalia." Hani edhe pini juve për gëzim prej Zotit, për ditët që juve punut më përpara, pra në atë jetë, për në këtë jetë bëhet fjalë. E kanë thënë dietarët e shpjegimit Kuranit, ato janë ditët, ditët e kalume, pra janë ditët e agjërimit që ato i agjërun për hatër të Allahu Xheleshanu. "Fela ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaa'an bima kanu ya'malun." Askush nuk e din se çfarë është përgatit dhe çfarë është fshehur prej begative dhe mirësive dhe mrekullive prej Allahu Xheleshanu nuhu në xhenetet edhe në parajsën e begat, si shpërblim për atë që punon. Kush ishte vepra e tyre, thon dietarët e Islamit, kanë min amelihim siyam, prej veprave tyre ishte agjërimi. Kanë bërë edhe vepra tjera, por agjërimi numërohet nga të para për vlerën
edhe për pozitën që ka tek Allahu Xheleshanuhu. Lum për atë cilin e agjëroi muajin e Ramazanit. Lum për atë cilin e priti këtë mysafir që vjen vetëm një muaj prej Allahu Xheleshanuhu, ai vjen me oferta dhe me dhurata hyjnore. Lum për atë që përfitoi prej faljes dhe mëshirës së Zotit në këtë muaj të madh, në cilin ngushtohet maksimalisht e keqja dhe hapen rrugët e mirësisë për këdo që do me u rregullu me Allahun edhe me u rregullu me njerëzit. O Zot, ty të lutemi na mundson neve t'ja arrijm këtë muaj dhe të përfitojmë nga mirësia e tij. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi lamin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Të nderuar xhamat, vëllezër dhe motra muslimane, mëkati, gjynau është ajo e cila janë zin njerëzve zemrën dhe shpirtin. Është ajo e cila të prish raportet me atë që nuk duhet i prishim kur me Allahun Xheleshanu. Është ajo e cila të bën të urryer tek njerëzit se mëkati është vepra e keqe dhe ulët. E pa dyshim dëbi pozita, dëbi digniteti dhe pa dyshim që do t'i hysh në hak dikuj duke bën mëkat ose dikuj tjetër. E do fillosh pra të bëhesh i urrym tek Allahu, i urrym tek njerëzit. Neve kemi përpara një muaj shumë të madh i cili neve na jep mundësi, në cilin neve na jep mundësinë i madh i Zot që neve t'i fshijmë mëkatet tona dhe gjunahet që kemi bën këtë jetë, se njeriu është qenie gabimtare. E pa dyshim prandaj i madh i Zot edhe i jep këto mundësi, edhe i jep këto oferta hyjnore që njeriu të ketë mundësi ta rikuperojë veten, shpirtin e tij, ta ndriçojë zemrën, ta ndriçojë krahrorin e tij dhe ta pastrojë barrën e mëkatit. E të zhvishet nga jo barë e cila vetëm se të humë ty bereqetin, të humë mirësin këtë jetë, të humë edhe dhe gjithë ato privilegje që mund të t'i japi i madhi Zotë. Thot profeti i Zotit, mënsa me Ramadane imanën, uhtisaben, gufira lehumate, kademe min dhembi, a i cili a gjëron muaj në Ramazanit, me besimin vetëm për Allahun, duke është prit shpërblimin vetëm për e të madhit Zot, e prej kujt mund të apresë shpërblimin për agjërimin që bën, për vetë se për e të madhit Zot, a ti thot i falen mëkatet që dëgjitha, e kthehet nga mëkatet e ti pra sikur ditën që e ka lenë nona, sikur ditën pra faqet e librit i bojnë dë bardha, masi i kishtë nëzimet këhia dhe me mëkatet Zotin a falte dhe në mëshirof. Dhe për të mbyll, Hudhejfe tu tregon radiallahu anu Zoti që ofti knashur me te thot, profeti i Zotit një dit thot e kishte kokën bështetur në krarorin tim dhe më thot, o Hudhejfe thot, o Hudhejfe, a i cili thot la ilahe illallah, e thot me shpirtë dhe me sinqeritet këtë fjalë të madhe, se nuk ka të adhuruar me drejt në këtë univers përveç Allahu Xheleshanu, dhe mbyll jetën me këtë fjalë, a i do të hymë parajsë. O Hudhejfe, a i cili agjeron për Allahun Xheleshanu dhe mbyll jetën me agjerimin e ti, a i do t'hyjë në parajsë. O Hudhejfe, a i cili jep lëmosh edhe jep sadaka për Zotin e mbyll jetën me atë lëmosh, leta di sa a i do t'hyjë në parajsë. O Zoti ynë, ty të lutemi, na fale dhe na mëshiro. Ti je më i madhi falës, ti je ai i cili na i mundson në veprat e mira. Kur don që ta falësh një robin tënd, ti i mundson atij të dhe i hap rrugët që ai të pendohet edhe të kthehet tek ti. Çdo gjë është mirësi edhe begati prej teje. Madje edhe falënderimi që të bëjmë neve ty, o Zot, është mirësi edhe begati prej teje, që ti neve na inspiron edhe na e mundson pra falënderimin, se mos të jetë inspirimi yt, padyshim nuk do ishim as të udhëzuar dhe as të orientuar për tek ti edhe për tek feja jote. O Zoti ynë, ty të lutem na fal ne. Fali prindit tan, fali të afërmit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Mos dalim nga kjo xhami vetëm se me mëkatet falura, me dua dhe me lutjet pranuar, me halle të shlyme dhe të zgjidhme. O Zoti i plot fuqishëm, ne dim që na dëgjon edhe na shikon, ti je dëgjuesi dhe shikuesi. Prandaj të lutemi ty na shif me mëshirën edhe me mirësinë tënde. Atë cilin e lej jashtë mëshirën tënde, ai është i dështuar, ai është i falementuar sin jetë, ashtu edhe një jetën tjetër. Inna Allahe ye'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju nderof dhe Zoti ju shpërbleft. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La
illallah